Përshëndetje miqtë të pasdites, jemi në transmetim të drejtë për drejtë nga Radio Televizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharin. Do të nisim programin e sotëm me një të ftuar, në fakt të gjithë ju e njihni atë sapo ta shihni, pasi dikur ka qenë një moderatore e programit të saj në fundjavat televizive. Ndërsa disa kohë ajo u zhduk nga ekrani, nga televizioni, mësuam sikur filloi të largoheshet paksa nga publiku për shkak të jetës së saj private dhe së fundmi është rikthyer ndryshe jo në ekran si moderatore, por në krah të politikës dhe një prej politikanëve më të spikatur që është Sali Berisha, ajo është Floriana Garo. Mirëserdhe Floriana në studio me mua. Përshëndetje Gerta, faleminderit për ftesën. Unë përpara do doja që të ndishim një insert e cila ka të bëjë pikërisht me profilin tënd dhe më pas do të rikthehemi në studio për bisedën tonë. Ndishni insertin dhe do të jemi këtu me Florianën duke pritur. Vetëm para 3 vitesh, Floriana Garo, Miss World Albania 2012, vendosi të lërë Zvicrën për të bërë pjesë e politikës. Që nga ajo kohë është votuar si antare kryesisë të Partisë Demokratike dhe është faqur gjithmonë për krahisht kryeministrit Sali Berisha si zëdhënësja e tij. Vajza e dy prindërve intelektual, profesor Sofokli Garos dhe mjekë Teuta Garos, Floriana ka lindur dhe është rritur në qytetin e Durrësit. Ajo është e dyta e dy fëmijëve të tyre duke pasur një vëlla 7 vjet më të madh. Që në moshë të vogël, Floriana u angazhua në sportin e volejbollit, të cilin e praktikoi për 11 vjet duke u vlerësuar me shumë titujt gjatë karrierës së saj sportive. Në vitin 2002, Floriana zhvendoset me familjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pas 8 vitesh rikthehet përsëri në Shqipëri duke u përfshirë menjëherë në botën e spektaklit. Ajo shfaqet fillimisht në ekran si modele dhe prezantuese e motit, e më pas karriera e saj një dimensione të reja si drejtuese për 5 vite radhazi e emisionit Jo Vetëm Mod. Floriana ka lidhje të hershme dhe me RTS-n, duke qenë prezantuese e festivalit të 51 dhe 52 të këngës në RTS, e gjithashtu duke prezantuar edhe Miss Globe 2013. Prezantimet të tjera të rëndësishme përmbajnë koncertin e 100 vjetorit të pavarësisë dhe panajirin e 13 të librit në Tiranë. Në vitin 2017, në kulmin e karrierës së saj, ajo vendos të zhvendoset nga Shqipëria në Zvicër dhe të krijojë një familje me partnerin e saj Enis Dasi, larg vëmendjes në Shqipëri. Në 12 mars 2018 vjen në jetë vajza e saj Adia, ndërsa thuajse 2 vite më pas, në dhjetor 2019, vjen në jetë djali i saj Priam. Pas 4 vitesh ajo rikthehet nga Zvicra në Shqipëri dhe bëhet pjesë e Partisë Demokratike. Por të tjera detaje le të zbulojmë së bashku në intervistën tonë në studio. Ja pra Floriana, që kemi njohur për gjithë këto vite në përmjet ekranit, ndërsa sot do të përpiqemi të zbulojmë pak sa të Florianën që është jashtë ekranit dhe këto ndryshimet që ke sjellë së fundmi me paraqitjen tënde publike, Floriana. U shkëpute nga televizioni dhe erdhe në politikë. Erdhe në Shqipëri, u ktheve në Shqipëri dhe direkt në politikë, me njëherë. Po, në fakt, për gjatë ati insertit që ju dhatë, që ju falenderoj, në fakt pash disa fragmente ku unë isha volejbolista, që më tregon të mua një kodë gjatë për para, që nuk i kisha parë, që që për këtë që i kisha harruar dhe vetë ndoshta. Kisha harruar, asë nuk i kisha parë, nuk e dija se ku ndodheshim, por kjo tregon në fakt që jeta ime ka qenë me kapituj të ndryshëm, fillimisht me volejbolin, pastaj me ekranin, pastaj shkëputja për familjen edhe më vonë politika. Ka qenë zgjedhja ime që këto kapituj të jenë kapituj të gjatë, në fakt duhet ta theksoj që me volejboll jam marrë 11 vjet, me televizion pastaj 7 vjet, edhe tani jam futur prej 3 vitesh në politikë. Kështu që nuk do të thotë që nuk kam qëndrueshmëri. Jo, do të pyesja, se si ndihesh kur shikon këtë rezume të jetës tënde, të prekura në fushat të ndryshme. Pra, çfarë do thotë kjo, që Floriana ende nuk ka gjetur veten, ka qenë në kërkim të vetes gjithmonë? Jo, jo, mendoj që unë e kam gjetur veten në ato periudha që kam bërë diçka të caktuar. Duket sikur nuk janë projektet e tua nuk janë afatgjata. Për shembull, unë personalisht e kam fiksuar që në moshën 18 vjeçare,
që do jem këtu ku jam, do më thëmë me televizionin dhe ndoshta dëshira ime është jo, ta përfundoj e këtu, do më thëmë. Madje unë do thosha të kundër të një, unë mendoj që janë afat gjata, por janë në kohët e sotme dhe si qka ardhur koha, njeri u dhe ndryshon, e rikrijon vetë veten, ka ardhur momenti që njeri u dhe të eksploroj edhe gjërat të ndryshme, nuk është të thëmë pa tjetër që përmbushja vjen vetëm në një fush. Unë kam qenë krejtësisht e përfshirë në volejbol, me gjitha të kur mbaruan studimet e mija, mbaroj dhe karjera si volejboliste, sepse e shikoja vetën të bëja gjërat të tjera. Shtu që kam dashur madje edhe të jem edhe një model në një farë mënyrë, edhe për ata që duan që të ndryshojnë gjërat. Jo se nuk janë të knashur, unë kam qenë shumë e knashur edhe me televizionin, edhe me politikën tani, por kjo nuk do të thotë që njeri u nuk ndryshon në jetë. Mendoj që duhet i japi vetes mundësin. A ke qenë e përgëdhelur nga fati? Mendoj që po. Mendoj që po. Kam qenë e përgëdhelur nga fati mbi të gjitha, sepse jam rritur në një familje të shëndetshme, me dy prindër shumë të përkushtuar pas familjes, mbaj mend një fëmijëri shumë të bukur, edhe kjo ka formësuar pastaj personalitetin tim, gjë që më ka ndihmuar më vonë edhe në jetën time më tej. Jam përqafuar nga fati për faktin që fituam lotarinë amerikane, që shkuam me familjen për të patur një eksperiencë dhe mundësinë e studimeve në atë kohë për te Shqipërisë, kështu që këto janë të gjitha gjëra që fati ka përcaktuar. Po, dhe ku ndihesh më mirë? Pra, të merrem më mali për ekranin, për emisionin tëndë? Shumë shpesh. Për atë pjesë? Shumë shpesh, do thosha. Mendoja që nuk do më merrte tek aq shumë. Por më merë sepse politika pavarësisht se është një fush shumë dominante dhe ku je vazhdimisht në vëmendje, dhe unë e kam dashur përgjithsisht vëmendjen, sidomos kur kam qenë më e re, mendoj që është një fush gjithashtu me shumë negativitet. Dhe sa herë që ka negativitet, dhe unë nuk mund të them që nuk është e tillë, dhe është një fushë ashpër, mua më merë mali edhe për atë glamurin e televizionit, se çfarë ishte televizionit. Por kjo nuk do të thotë që dua të rikthehem. Pra, ty mund të të marri mali për ditë shka, por e di që tashmë e ke kaluar një fazë të caktuar edhe jeni një fazë tjetër. Pra, do shijosh dhe do përjetosh këtë fazë tjetër. Pra, do të qëndrosh tek politika, apo jo? Do t'i investosh vetën të politika, po endë nuk e dinë se përsa mund të dali ditë ka. Unë mendoj që njeri ju duhet bëjmë të mirën për atë që mundet në atë që kanë dorë dhe aty ku është i përfshirë. Sigurisht nuk është mirë, do të thoja unë, që të kërcesh nga njëra gjëtë e këtjetra, së do mos në një fazë më të vonë tjetë, sepse kur je i ri, sigurisht mund të eksperimentosh me disa gjëra. Por mendoj që duhet japësh mjaftushëm kohë diçkaje që të piqet mjaftushëm, pra që ti ta realizosh ta mam se qëfar po jep, se qëfar duhet japësh dhe pse ti ke ardhur pikërisht në këtë fush dhe do me thënje në kësaj gjëje. Pra mendoj që përsa ko përfshihesh në diçka plotësisht, pastaj do të atregoj edhe rrugëtimi ytë edhe do të atregoj edhe koha se si do shkojnë gjërat. Me gjitha të është e rëndësishme që edhe në kohë të vështira, njeriu të ke durim, të thoja. Dhe flasin pikërisht për këtë kohë faktikisht që është e vështirë. Pikërisht. Për sa liberishën apo jo? Gogja, është kohë mjaftë e vështirë. Si është mendimi ytë në këtë pozitë dhe gjendja jote në këtë moment? Po, kjo është një kohë e vështirë, unë nuk mund të them që është koha më e bukur e të qenit në politikë, kjo është një kohë e vështirë, ku lideri opozitës ndodhet në arrest shtëpiak. Unë kam ardhur me dëshirën time për të kontribuar për Partinë Demokratike dhe për vendin, me modelin tim ndryshe të një gruaje të re, familjare të ardhur nga jashtë, të studiuar jashtë edhe të me dëshirën për të dhënë për vendin tim. Me gjitha të, kjo dëshirë do thosha që në kontekstin shqiptar, deri diku ka qenë pak naive, por kjo nuk do të thotë që nuk ishte gjëja e duhur për të bërë dhe në asë një moment nuk jam penduar për këtë dëshirë timen. Por, koha ka treguar që këto kanë qenë vite shumë vështira të opozitës. Dhe që sigurisht këto vite të vështira dhe sfiduese, njeriu edhe
do t'i kaloj, do bëj më të mirën e vetë edhe në situatën që është. Dhe vetën e shikon në perspektivë të ardhshme, sigurisht në Partinë Demokratike? Po, e shikoj, do thosha, e shikoj në të ardhmen e afërt dhe në të ardhmen e mesme, në të ardhmen e largët, unë nuk mund të parashikoj, nuk mund të them do jem në politikë mbas 20 vjetësh, ose do jem në ekran mbas 20 vjetësh, sepse jeta ka ardhur që shumë gjëra dhe nuk parashikohen, dhe do t'i marrësh disi se si vinë, por mund të them që unë jam përkushtuar tani këtu dhe përsa kohë e vazhdoj këtë rrugtim timin, derisa të kuptohet edhe se ku do më qoj, përsa kohë dhe unë ndihem e përmbushur, se kjo është e rëndësishme, që njeriu të ndihet mirë aty ku është, mos ndihet keq, dhe përgjithsisht unë jam ndjerë mirë, atëherë do ta vazhdoj, sigurisht. Okej, shkëputja jote, Floriana, për disa vite, pra, pse e more atë vendim, pra, për mos të shfaqur fare? Jo, nuk mund të them që se jam shfaqur. Ishin mundësit ashtu, apo ishte? Jo, do me thënë, unë jam shfaqur, edhe gjatë kohës që kam qenë në Zvicër, kam bërë intervista her pas here, kam dalë në ekran, vetëm, për mua, unë mendoj që do kështë e qenë e vështirë deri diku, që të përbaloja shumë gjëra një herësh, pra, edhe emisionin, edhe një lidhje të re, që donë të kohë, të piqej dhe të formësohej ashtu si gjduhej. Im shoq ndodhej në Zvicër dhe ne kishim një lidhje në distancë për rreth një vit e gjysëm që u njohëm dhe vendosëm pastaj dhe deri kur u martuam dhe erdhi në jetë vajza. Kështu që unë doja që ti përkushtohesha familjes 100%. Mendoj që kur bën shumë gjëra një herësh, ke rrezik që mos ti bësh siç duhet bërë, diçka. Dhe kjo ka qenë vendimi, me ndova që ishte koha e mirë, që unë të mbyllja emisionin, ose rrugtimin tim në emision, një pik kulminante, do thoja, ku emisionin ndiqej e vërtet shumë, dhe njerëzit janë surprizuar kur unë kam vendosur që t'ike, por ishte momenti për të kryuar familjen time që ndoshta vinte për para edhe karierës në atë qasë. Tani ke vendosur që të qëndrosh vetëm në Shqipëri? I keni shkëputur lidhjet me Zvicrën? Jo, nuk i kemi shkëputur lidhjet me Zvicrën, ende kemi lidhje me Zvicrën. Im shoj që është avokat në Zvicrë dhe në Shqipëri, kështu që është mes dy vëndeve. Kryesisht a i është me mua këtu në Shqipëri, por tani koha ka ardhur që puna mund të bëhet edhe për mes internetit, edhe fluturimet janë shumë të thjeshta për të shkuar dhe për të ardhur, kështu që mund të ndiqem punët dhe në këtë mënyrë. Sigurisht unë kam edhe miqtë e mi edhe një pjesë të jetës atje, por kryesisht jemi këtu, fëmijët janë këtu, karriera ime tashmë është këtu, kështu që e shioj, ka qenë një zgjedhje e duhur për të kthyer në vendin tonë, mendoj. Çfarë të thot bashkëshorti tani që je pjesë e politikës dhe aq më tepër me një lider i cili është edhe në arrest shtëpie? Bashkëshorti e ka përqafuar dëshirën time, madje ka qenë dhe nxitës, do të thosha. Po, që unë të përfshihesha në politikë, ai është vërtet shumë patriot dhe e ka përqafuar dhe e ka ndjekur Partinë Demokratike dhe rrugtimin e saj shumë për para meje, do të thosha. Kështu që ai ka qenë një mbështetës i fort i përfshirjes time në politikë dhe thjesht më ka thënë që e rëndësishme është njeriu të ndihet mirë, të bëj betejat e veta dhe ky është thjesht moment dhe momentet kalojnë, gjërat në politikë ndryshojnë shpejt. Një moment je kështu dhe... Të ka kërkuar të rezistosh. Momenti, pa sigurisht, sigurisht. Jo vetëm bashkëshorti, por edhe prindrit, edhe njerëzit që kam afër edhe që... Edhe mund mos ta pëlqejnë shumë politikën në vetë vete, mendojnë që është mirë që të rezistosh edhe të kalosh edhe për mes kohëve të vështira. Fëmijët e tu shkollohen këtu? Po. Në Tiranë? Fëmijët janë ende të vegjël, 6 dhe 4 vjeç, vajza është 6 dhe djali është 4, janë në kopësht tani, vajza është në parashkollor dhe djali është në kopësht. Ndjen shumë të lumtur, në fakt, për ne ka qenë
shumë, në më thënë, kemi qenë me merak se si do përshtateshin në Shqipëri, sepse sigurisht të lindur atje dhe vajza ka qenë deri 3 vjeç, por ishte e rëndësishme për ne që fëmijët të mësonin Shqip, të ndjeshin në një ambient shqiptar dhe fëmijërit tonat e imja dhe tim shoqi që ka qenë këtu deri 10 vjeç, kanë qenë shumë të lumtura dhe ne donim që fëmijët të përjetonin të njëjtin lumturi pran njerëzve të zemrës, pran njerëzve të dashur, në një vend me diell, me shumë gjallëri, ku shkon në plazh, ku i bën të gjitha këto gjëra që në Zvicër nuk i bën dot. Kështu që mendoj që ka qenë një vendim i duhur. Tani isha me vajzën së fundmi edhe në Gjenevë, ku kam jetuar përpara me të, edhe kur takojmë keshat e mia që kanë zgjedhur që fëmijët të rrisin aty, edhe janë shumë kurioz vazhdimisht si është jeta në Shqipëri, si jeni përshtatur, a ja vlen të kthehemi dhe ne. Të gjithë janë me kokën mbrapa për sa i përket vendit. Kjo është e sigurt. Dhe duke sikur është një vendim që nuk do të ketë më kthim mbrapa jo, për ju? Jo, nuk mund të them që do ketë më kthim mbrapa. Unë mendoj që ishte e rëndësishme për ne që fëmijët të kalonin fëmijërinë në Shqipëri, por mendoj që sistemi arsimor në Shqipëri ka shumë probleme, sidomos në vitet e mëtejshme të studimit për fëmijët, kështu që nuk e kam përjashtuar faktin që ata edhe mund të zhvendosen nga Shqipëria, ose mund të zhvendosen edhe të gjithë në një moshë më të vonë. E mendojmë këtë gjë. E mendoni, do më thënë, dhe këthimin? E mendojmë, por ju këthimin për fare, ndoshta thjesht për shkollimin e fëmijëve, dhe pastaj jeta jonë e imja dhe bashkëshortit do tjetë në Shqipëri, në vëndin tonë, dhe askush nuk është më i lumtur jashtë Shqipërisë. Edhe ata që jetojnë jashtë e kanë kokën mbrapa, mendojnë vazhdimisht se si këtehen. Dhe si ishte jeta jote, Floriana? Si ishte jeta? Po, jeta ime në Gjenevë ishte, po, ishte një jetë e qetë, do të thoja. Unë kisha një kompani timen, që e kisha hapur bashkë me një ortake timen, dhe që ajo merte një pjesë të kohës, në fakt një pjesë konsiderushme të kohës, sepse ishte sfiduese që edhe të mësoja frëngjisht, edhe të mësoja sistemin, se si funksionon sistemin zviceran, edhe të përshtatesha me mënyrën atje, por kryesisht ishte punë dhe kohë me fëmijët, do më thënë, nuk është edhe dilnim, po edhe daljet atje janë disi të limituar, se koha është gri, vazhdimisht, është me shi, kështu që nuk është të bëhet që dalësh ka shumë. A shme te për një gosë dursi, rritur me djel, në brek të detit. Nga ka munguar shumë, dhe ku kemi ardhë Shqipëri dhe shojmë djel, është një lumë turishme e madhe. Njerëzit nuk e kuptojnë në fakt këtë, sepse e kanë gjithmonë, po kur ikin, ju fillon, ju mungon shumë. Dhe ndjeve her pasere boshllok atje të vetës tënde, pra që unë në Shqipëri isha dikushi, erda këtu dhe këtu nuk më shef as kush, do me thënë me syrin e një vajze të njohur të ekranit, do me thënë largë syve të vëmëndjes. Po, mendoj që e mbajta vetën time, u mundova të mbaja vetën time shumë të zënë, me punë, me familje, për të mos menduar shumë këtë gjë, sepse kisha marrë tashmë një vendim, e dija që nuk do t'ishte vendim për fare, kisha një ndjesi që do t'kthesha në Shqipëri dhe kur ma bënin shpesh herë edhe gazetarët pyetjen që a mendon të rikthesh në ekran, në një mënyrë ose në një tjetër do rikthehemi, thosha, e ndjeja këtë gjë, pa e ditur se si, pa e ditur që do futesha në politikë, pa e ditur që do merrnim këtë vendimin e kthimit, por e dija që ishte një gjë e përkohshme që unë isha në Zvicër me fëmijët edhe me ato jetën anonime, do të thosha, deri diku. Por njeriu t'i shërben, ndë njerë ka nevoj njeriu edhe për periudha pauzash. Po, për periuda pauzash, por ndoshta ato pauzat duke patur parasysh vrullin se si ecën media sot. Po. Apo jo, ku jetë lehtësisht e zëvendësueshme. Duke patur parasysh angazhimin vetjak si familjare, po nga ana tjetër dhe dëshira për të përvecuar, si thuash, atë pjesë televizioni. Si të duket kjo ideja për të qenë lehtësisht të zëvendësueshme kudo? Nuk e kam menduar kaq shumë.
po ta kisha menduar, sigurisht që do t'i kisha bërë gjërat ndryshe, në sensin që duhet të rikthehem, do isha jo e qetë edhe në Zvicër, sepse do kisha atë ide në rikthimit, se mos mikën koha, se mos mikin gjërat. Mendoj që po, njerëzit janë të zëvëndësushëm, por gjithashtu, mendoj që njeriut i vjen koha në mënyra të ndryshme pasi vitet ikin dhe piqet më shumë. Pra, në qofë se unë fjala vjen do kthehesha mbas një kohë, sigurisht që unë nuk do krahasohesha me një vajzë 20 vjeçare nëse unë do t'isha 40 për shembull. Nuk e kam menduar në i herë që një 40 vjeçare duhet krahasohet me një 20 vjeçare. Një 20 vjeçare ka mundësi të tjera, aspirata të tjera, qasje tjetër për jetën, dhe një 40 vjeçare nuk duhet tentoj që të konkuroj me këtë gjë, sepse nuk shkon, realisht. Pra, në qofë se unë do kthehesha 40 vjeç në televizion tashmë, do kthehesha si diçka tjetër. Dhe ndoshta në një mënyrë të pandërgjeshme, edhe fakti që unë u futa në politik, ndoshta ka të bëj dhe me këtë, që unë doja tashmë të isha në një fazë tjetër dhe të jepja diçka tjetër. Pra nuk mund të kthehesha prapë në emisionin Jo vetëm mod dhe të vazhdoja të bëja. Pra edhe nëse ai emision do ishte i lirë, po themi, ose do të thonë, nëse do ta ofronin, do ta bëje? Jo, nuk do ta bëja. Nuk do ta bëja. Këtë po them, nuk do ta bëja. Unë mora një vendim tjetër për t'u përfshirë, se nuk është se unë nuk kam patur oferta për t'u rikthyer në televizion dhe për të bërë një emision timin. Mendoj që koha ime në televizion ka treguar që besoj që kam qenë mjaftueshëm e aftë për ta bërë televizionin dhe nuk do hezitoja, domethënë nëse do rik do ta lija politikën. Ndonjëherë? Ndonjëherë nuk mjafton. Aftësia nuk mjafton. Ndonjëherë nuk mjafton, megjithatë njeriu provon. Do të provoja të paktën. Dhe realisht nuk kam provuar. Por e kuptoj se çfarë thua, e kuptoj që mbas një shkëputje koha kalon dhe nuk është më e lehtë, po prandaj dhe unë ta thash atë më përpara që ndoshta qasja nuk duhet jetë njësoj më, si që ka qenë kur ke qenë më e re dhe si që... Vje me kërkesat të tjera. Me kërkesat tjera, me përqasje tjetër, me ide tjera dhe me dëshirat tjera, do më thëmë për të realizuar. Dhe cili është destinacioni ytë në politikë, Floriana? Tani, destinacioni në politikë do të varet shumë edhe se si do të shkojnë gjërat në politikë. Siç po thosha më përpara, politika është një fushë që edhe unë kam zbuluar, edhe pse kam pak kohë aty, kam zbuluar që gjërat mund ndryshojnë shumë shpejt. Brenda ditës, kush e kishte menduar që mbas humbjes së zgjedhjeve të 2021-shit, do të kthehej përmbys Partia Demokratike, dhe nuk do të ishte ajo e njëjta që ishte në fushatën e atyre zgjedhjeve. Pra gjërat ndryshuan shumë shpejt dhe ndonjëherë duhet të kesh atë instiktin për t'u përgjigjur këtyre ndryshimeve dhe kohës. Kështu që unë nuk mund të të them, në bazë të asaj që rezultatit që ne do të korrim në zgjedhjet që do të vinë vitin e ardhshëm, sigurisht edhe unë do kem pritshmëritë e mia. Por mendoj që tashmë unë po mundohem që të lë shenjën time në këtë fushë. Besoj do të jesh në listën e kandidatëve për deputet? Nuk mund ta them tani, por që të shikojmë se si do të shkojmë. E aspiron, besoj. Shiko, mund të them këtë gjë që unë jam në këtë fushë tashmë. Dhe duke qenë në këtë fushë, sigurisht që unë do të jem përfaqësuese e njerëzve, sepse aty je për të përfaqësuar njerëzit. Domethënë si Floriana, në ç'form do ta shikojmë pastaj se si do vinë situatat. Sepse ne jemi në situata jo shumë të favorshme për momentin. Duhet të ndryshojnë këto situata që ne pastaj të fillojmë edhe të mendojmë çik më shumë edhe për garimin në zgjedhjet e ardhshme. Ne kemi ende probleme me vulën e partisë që nuk është dhënë ende, pra Partia Demokratike nuk është zyrtarizuar tek ne. Ky është problem shumë thelbësor që në fakt Partia Demokratike po mbahet peng, shumica nuk e ka zyrtarizimin. Dhe lideri i opozitës është në arrest, kështu që pa u zgjidhur këto, pastaj do fillojmë të mendojmë për zgjedhje dhe për pozicionet e mia dhe të tjerëve. Je trajnuar për politikën? Ke marrë trajnime? Je përpjekur që të përfshihesh më shumë të gjërave? Unë nuk kam marrë asnjë trajnim, po trajnimi më i madh që kam marrë ka qenë të jem afër
Sali Berishës. Kjo është shkollë më vete. Kështu që e shoh vetë ndonjëherë bëj një krahasim vetes time tani dhe kur u përfshiva në fillim në vitin 2021 me shumë dëshira, ta thash me naivitet. Po, po. Që është mirë që është se edhe të rinj duhet jenë disi naiv, nuk mund t'i dish, kur i di t'i gjitha gjërat, nuk përfshihesh dhe nuk i futesh diçka, e se thua, jo, po nuk duhet se kjo kështu, se kjo ashtu, se kjo ashtu, kurse kur nuk i di, kur është diçka e re, ti shkon me gjitha të entuziasmin të ndë dhe përplasë. Përplasësht, po dhe dhe të gjitha ato të bëjnë më vigilente. Vigilente është shumë rëndësishme në politikë. E gjitha kjo ka qenë shkollë, shiko, ta thash, është fusha ashpër dhe fush negative, ku ka shumë denoncime, ka shumë sharje, ka shumë intriga, por mendoj që njeriu nëse është mirë me vetë vetën, në qofë se e di që është aty dhe ka një rol të caktuar. Pra, unë jam në politikë si Floriana, nuk mund të ndryshohem unë tani, nga Floriana që isha të bëhem dikush, si që mund të mendoj dikush që e kërkon politika, pra një grua e ashpër, ose një grua dhe më thënë që tregon luft gjatë gjithë kohës, ose jo, mendoj që se cili kontribon në mënyrën e vetë, dhe mendoj që unë jam aty për të përfajsuar ata njerës që nuk kanë këti qasje, po që kanë një qasje tjetër, dhe duan një qasje pak më pozitive, pak më rinore, pak më ndryshe. Shtu që duke qenë unë okej me vetën, edhe unë pasaj do japë më të mirën për të mos u futur edhe mos të u përfshirë të kjo bote ashpër që po diskutoja më përpara. Ke këshiltare? Do me thëmë, këshiltare jo të ndem personale, po a këshilosh, po themi me kolege në Partinë Demokratike, edhe me deputetet që janë aktualisht aty, të cilat kanë shumë përvoj. Po, sigurisht që ka. Ne kemi bashkëpunim me gjithë kupolën drejtuset Partisë Demokratike, gjithë kryesia, por të thash, unë kam qenë me fatë në sensin që kam marë mësime nga vetë kryetari i partisë dhe vetë lideri historikë, Sali Berisha, kështu që më kam mjaftuar çdo gjë që ai më ka thënë, edhe mënyra se si ai ka bërë gjërat që unë kam parë nga afër dhe kjo ka qenë një shkollë më vete. Shpesh herë edhe mund mos bie dakord me të. Kemi një komunikim shumë të hapur në fakt dhe ja kam thënë që për mua nuk duhet jetë kështu ose unë e shikoj ndryshe dhe ai ka qenë shumë përqafues në fakt edhe i mendimeve ndryshe. Por unë kam parë atë model tin, dhe pastaj kam bërë një mix të asaj që unë jam dhe asaj që unë pëmësoj nga lideri opozitës. Kështu që kjo është kohë e mjaftushme, ta pa nevoj për këshiltare dhe për tjerë. Okej, mirë, du të kalim ke disa tituj, kur klikon për Floriana Garo, në dalin këto tituj, kundështare në politikë vjera e Floriana Garos, për Berishën kemi rënd akord që, atër qëfar ke biseduar? Po, që mos flasim për Berishën. Që? Që mos flasim për Berishën. Për këtë kemi rënda kërtë. Sepse ajo... Po, ajo ka mendimet të tjera, edhe ajo ka qenë fakt kryetare e partisë Aleancë Kuqezi. Aleancë Kuqezi, po. Po, dhe sigurisht ka pas mendimet të tjera, ka mendimet të tjera, por kjo nuk do të thotë që njeriu mos të dëgjoj mendimet tjera, madje mendoj që i shërbejnë, kur edhe dëgjon një këndvështrim ndrysha, kjo nuk e ka prishur marrëdhënien time me Vjerrën, duhet të ritheksoj për të shumë të nëherë këtë gjë, sepse mendojt që përplasjet kështu mund të... Besoj të thotë që atë të thash Floriana që kështu për... Berishën? Shiko, ajo mund të thotë, po, ka raste, është e vërtet, ka raste që më thotë, po, të kam thënë që është këtu. Por, shiko, disa gjëra i kanë dalë, disa gjëra nuk i kanë dalë. Unë vazhdoj t'jem e bindur në atë që unë kam zgjedhur, në rrugëtimin tim, nuk jam zhgënyër nga Sali Berisha, do të thosha, sigurisht disa gjëra edhe mund të kem patur mërzitje dhe mija si që mund t'i ketë gjithkush në një fush të caktuar, por që kanë qenë gjërat vogla që pastaj janë te kaluar dhe kam parë gjithmon
the big picture, do më thënë panoramën e gjërë të gjërave, panoramën e gjërë, edhe kjo është shumë e rëndësishme. Mendoj që bën mirë kur njeriu ka konflikt dhe ka debat, sepse kjo i çon gjërat i avancon përpara. Por mund të them që edhe madje shërbej unë në këtë rast edhe si model për ata familjarë që ndoshta nuk kuptohen edhe përsa i përket bindjeve politike që mund të kenë qasje ndryshe, pra prindrit ose kushërinjt ose bashkëshorti ndoshta, nuk e di me bashkëshorti. Besoj ai duhet të jetë i dyzuar në këtë mes. Jo, ai është shumë i bindur. Është i bindur, është crown tënd. Është në crown tim, kështu që kam pas një mbështetje të fortë, do thosha. Ah, më vjen mirë. Po xheloze je për bashkëshortin? Unë dhe bashkëshorti im kemi të dy një xhelozi të shëndetshme, do thoja. Madje se jam komentuar. Se ka dalë një titull, nuk e lë burrin të Doriana Garo, nuk e lë burrin të dalë nga shtëpia, jam shumë xheloze. Ja, kjo është shumë bukur si titull. Ja, është një titull i egzageruar, se nuk e kam. Dakor, po që ka. Nuk e kam thënë tamam kështu. Konotacion pozitiv brenda, besoj. Unë mund të them këtë gjë, Gerta, që një grua kur martohet dhe kur krijon familje, sigurisht që nuk mund të jetë si një grua e lirë e pa martuar dhe që ka aspirata të tjera, që është single, nuk ka fëmijë, që kërkon dalje edhe të bëj. Ndërkohë kur një grua martohet pastaj dhe krijon familje, fokusi është familja, duhet jetë si nga ana e gruas edhe nga ana e burrit. Në qoftë ana e burrit ka fokus tjetër dhe jo familjen, sigurisht që gruaja si takon që ta tërheqë nga mëngë. Megjithëse ky s'ka qenë rasti, unë kam për bashkëshort në fakt një djalë shumë familjar. Shumë familjar. Por në cilat momente mund ta shfaqësh xhelozinë? Ato xhelozinë e shëndetshme, si shteh edhe ti? Po xhelozia e shëndetshme është kjo, pra në qoftë se dikush mua nuk më ka rënë, prandaj them që ai titulli është pak i egzageruar, se ka qenë hipotetike. Pra në qoftë se ka mungesa të gjata në familje apo kur dilni të dy së bashku. Jo, kur ka, domethënë kur nëse bashkëshorti del për shembull pa mua, domethënë pa mua, mund të dali ndonjëherë, po jo gjithmonë, kështu mendoj. Dhe në fakt ne s'kemi pas probleme me këtë gjë, por unë i kam bërë të qartë ato gjëra që në fillim që kështu janë edhe nuk ka kompromis. Dhe si ka qenë përshtatja e ju të dyve? Domethënë është përshtatur ai më shumë tek ty apo ti tek ai? Mendoj që të dy jemi përshtatur, unë mendoj si natyrë janë pak më tolerante, ai është më kokfort për disa gjëra. Por mendoj që të dy me kalimin e viteve kemi ardhur, domethënë drejt njëri tjetrit, drejt qëllimit përbashkët që është familja, dhe familja si e tërë mban piedestalin e gjës. Pra, nuk ka shumë rëndësi se çfarë dua unë ose çfarë dua vetëm unë ose çfarë do vetëm ai. Rëndësi ka çfarë i bën mirë familjes. Dhe këtë mesazh mendoj që është e rëndësishme që ta përçoj, sepse në qoftë se dy njerëz vinë në një lidhje, në një marrëdhënie, çfarë dua unë dhe të më plotësohet ajo që dua unë, nuk ka për të funksionuar marrëdhënia. Marrëdhënia funksionon vetëm në qoftë se ka diçka që shkon për te individëve në këtë rast. E kuptoj. Do ta zgjeroni familjen apo e ke mbyllur me të dy fëmijët? Nuk e di a e kam mbyllur. Dëshira e tim shoqë është që ne të bëjmë dhe një fëmijë tjetër. Kurse unë akoma nuk jam e bindur për këtë gjë. Nuk je e bindur. Mendoj që një familje e madhe është një gjë shumë e bukur, është një luks i jashtëzakonshëm që njerëzit kanë kur kanë mundësi që t'i kenë gjërat ashtu siç dëshirojnë. Dhe një familje madhe sjell shtimin e popullsisë dhe të gjithë duhet të bëjmë sa më shumë fëmijë edhe për Shqipërinë që po paksohet gjithmonë më shumë. Mirë është që t'japim këtë modelin e të bërit më shumë edhe të sjellit një jetë fëmijë, sepse fundi e fundit është jetë. Por në kohët e sotme ka shumë vështirësi dhe ti e di shumë mirë, jetojmë gjithë këtu dhe dim se sa e vështirë është tashmë me kërkesat e sotme
që të rriten fëmijët ashtu siç duhet, me kohën që marrin edhe nga prindrit, edhe nga njerëzit e afërm, nëse më përpara ishte shumë e thjesht që komshiu, mamaja, kushuriri, mbesa të të shkon të fëmijët, tani më duhet të gjesh një dado, dhe në qofë se nuk e gjen dado në ashtu si çdo, pas ta i ripa dado, dhe në shpesh je i kushtëzuar, kështu që jeta ka ndryshuar në fakt, dhe njerëzit besoj që i përshtaten më shumë kësaj. Mm-hmm. Për mua ka qenë interesante për të mësuar më shumë edhe për ta zhbiriluar më shumë edhe faktin që pse shpesh çiftet e reja në Shqipëri, sidomos në Tiranë, bëjnë vetëm një fëmijë dhe kur është shumë mirë që të kesh më shumë, por kushtet e jetesës në fakt janë përcaktuese. E vendosin. Mirë, Floriana, unë të falenderoj shumë. Faleminderit. Ishe në studio me mua dhe sigurisht uroj shumë suksese në rrugtimin tënd të politikës. Faleminderit shumë. Miqtë të dashur, do të kemi publicitet dhe do të vim në programe të ftuar të tjerë në pjesën tjetër pas reklamave.